Ju kemi thënë dhe në qeljet programit nderuar të leshikues, në do flasim me Serbeze Haxhiaj, gazetare e televizionit publik të Kosovës, për disa qështje. Në fakt, gazetarja e transmitusit publik ka marrë pjesë nga data 29 prill, deri në datën 3 maj në Paris, në programin e gazetarve me temën e ekosistemeve të cënushme mediatike. Kjo është njëra prej temave të diskutimit, pastaj do të flasim edhe për mbrojtjen e gazetarve dhe dezinformimin, që në fakt një temë shqetësuese, sulmuese për botën tonë, për botën e gazetarisë, që nuk prek vetëm vendet të cilat janë në konflikt ose jo, por në përgjithësi gazetarinë në krejt botën. Serbeze, faleminderit që erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit që erdhe. Edhe sa Serbeze, në fakt, si sot flasim, kemi folur disa herë me ty edhe për çmimet e fituara dhe për temat që kanë të bëjnë kështu pikërisht për gazetarët dhe për punën sfiduese që gazetarët e bëjnë, po sot flasim edhe për këtë programin apo jo që ka qenë gjë interesant në Paris, ku ke qenë pjesë e këtij e vetë një nga Kosova, edhe mandej ka pas përfaqësues edhe të disa vendeve të tjera. Programi interesant apo jo edhe tema që janë aktuale dhe që i prekupojnë edhe shoqërinë sot moderne, edhe gjitha pavarësisht, por edhe gazetarët, komunitetin e gazetarëve apo jo. Definitivisht, programi ka është dizajnuar për të zhvillu dhe për të ndihmu fuqizimin e gazetarëve dhe medjave, sidomos në vendet që përbojnë ekosisteme ende të vështira të lirisë dhe të bombit gazetari, e një prej tyre është Kosova. Unë kam qenë pjesë e këtij programi që përmendët ju. Zakonisht ky program shkon me nominime, atashet për mediat të ambasadave dërgojnë disa emra, disa përfaqësues disa media, pastaj ata në Paris bojnë për zgjedhjen, selektojnë personat që do të jenë pjesë e këtij programi. Kësa heri ka ra Radio Televizionit Kosovës, është mirë që Radio Televizioni Kosovës për kontër sfidave që përbalët vazhdimisht, stafi ti ka mundësi të jetë pjesë e programeve të rëndësishme dhe vetë që ndimojnë në ngritjen e televizion, ishte java e lirisë të medjave dhe përveç pjesës profesionale që ka të bëj me avancimin dhe rritjen e njohurive të gazetarëve, ne ishim gazetarë kryesisht nga vendet me probleme ndërëtnike, tensione si Armenia, Bielorusia, Kosova, Serbia, Bosnia apo Moldavia, që gjitha vendet kërcënume prej problemeve etnike dhe gjithashtu në një rjedhë fuqishme të propagandës ruse, dhe vetëm vendeve fragile, por që të ashtu vendeve që kanë probleme me lirinë e medjave në brenda, ishte java kur që të ashtu reporterat pa kufi më publikuin indeksin e lirisë e medjave, ku ishte pjesa e Kosovës. Si u diskutua kjo Serbeze? Në fakt, Alketa, ne në vende të vogla si Kosova, ku shoqëritë janë polarizuara, ku ka gjithashtu edhe të politizuara, shpeshherë ngriten dilema nëse raporte të tilla ose më të tillë të indikatorëve të lirisë mediave janë apo jo real, por në fakt ne ishim atje prezent kur është publikuar raporti dhe drejtuesit e reporterëve pa kufi kishin një kujdes për të bërë më shumë shpjegime për neve që ishim këtyre vendeve që qëllum atje dhe definitivisht indikatorët qëndrojnë, matësit qëndrojnë, dhe vetëm Kosova... Dhe janë real? Definitivisht janë real, mund të ketë një asë që nuk pajtohëm, por ne mund të them që po, matja është reale dhe është ajo që është. Dhe me thëmë, ju e dini, Kosova ka shënu në 9 vende më poshtë, që është kërqa shqetsuese, por me që thëtë, mendoj që plët elementet ati i raportin mund të adresohen dhe mund të mirën seriosisht që situatet të... A flasim për raportin pakës me vonë dhe për gjendjen në vendin tonë pakës me vonë, veç po du me ndalë dhe njerë të programi, se temat që janë trajtuar atje, janë diskutuar atje, kanë qenë shumë interesante. Kjo që ka të bëjë edhe me mbrojtjen e gazetarëve, edhe me dezinformimin, edhe për se mund të cenu e shmërin e medjave, që ka të bëjë edhe me këtë raportin e Freedom House, pa tjetër, po fakt nëse ndalimi të fake news, dezinformimi, lufta hibride, është një farë shqetësimi, preokupimi gjithë botërora, po jo? Definitivisht, ajo që ka po bojnë medjat në Evropë, sot medjat përfshirë dhe ato francezën, cilën kishtë programin një kujdes të veçon, ishte kjo përgatitja gazetarve për të marrë me lajme të rame, me propagandën redaksit, edhe medjat po investojnë për që shumë dy elemente. Mbrojtjen e gazetarve, përgatitjen e tyre për ambjente jo bashkë të letat, bamit gazetari dhe në një pokë,
ku propaganda, sidomos ajo ruse, është tejet e fuqishme. Ajo që unë pash dhe që mësova shumë ish se si redaksit po i kanalizojnë veprimit e tyre një për të mbërojt safin, sidomos atë që ekspozohet me presionin, stresin dhe sidomos në vendet ku raportojnë për vendeve të nësionumë i konfliktit, sidomos në shëndetin mental. Ne jemi mësu të bojmë një punë gojja klasike të kuvizume me orë, ose me ajke botetorë, në funa e gazetarëve nuk mund të kuvizohet me kohën e orëve, dhe shoqë që është gojja një element i rrësishëm që po ndodhë në Evropë. Një modalitet për shkak të çepe atje që është, si thon, tash i kohës që po aplikohet edhe që mendon që ndoshta jo me shumë, si thon, fonde, se tash studimet në mediat tona gjithmonë kemi mirësh, po s'kemi fonde me implementu. Pra, thjesht me vullnet, me përkushtim, edhe me pak investim mundet me realizu. Definitivisht, kjo është që investimi në stafin, mirëqenje në stafin, mirëqenje në para zgjithasht shëndetit të gazetarëve që i ekspozohen stresit, presionit ose formave të ndryshme. Kjo që thjesht që redaksit më të fuqishme gati janë të sprasa, bëhen punë distancë, nuk është orari kufizuar dhe investohet aq shumë në përgatitjen e tyre për të marrë me lajme të rëndë. Kosova është një atë në Ballkanin në përgjithësi, ajo që po i ekspozohet shumë një rrjedhet fuqishme. Pavarësisht në Kosovë ka mekanizma gojat që po zhvillohen gjithë një mati përsa i përket luftimit të lojmeve të rrëmë dhe propagandës, prapë Kosovë merët si një vend gojat fragil dhe që kjo loj kunder masë ose kunder narrativi është ende e dopt në raport me atë që po ndodhë. Pasta janë qeverit ato që një farë mënyre direkt ose indirekt, endë ndikojnë në të bëmit gazetari. Ishte një element i rëndësishëm që u diskutua. A mund të flitet për media të lira në një vend ku një pjesë mirë të medjave kontrolohet për oligarkëve, gjithashto, që është një tjetër element. E përmende, sepse të gjohën shumë kujdes dhe me shumë përmendje, dy herë propagandën ruse, sidomos të këto vendet e konfliktit. Sigurisht e takuar me gazetarët që dhe kanë raportuar, sidomos me këto lëvizjet e viteve të fundit, në luftën në Ukrainë, tensionet të ndryshme në vendet të ndryshme dhe botës. Mirë, sa dhe në një vend si Franca, le ta themi, ku ndërhyrjet janë dhe gjithmonë kanë qenë dhe do t'jenë, kanë përshtypjen, si shihen gazetarët atje, ose qëfar po bëhet në gazetarin e këtyre vendeve të cilet infiltrohen nga kjo propaganda që e përmende rusë. Në fakt, në kishëm një takim... Dhe në cilët kanale dhe përton vjollet propaganda? Edhe me këshiltarin për media të presidentit Macron, Bernard Bushvelter, dhe aje pranon dhe gjithashtu që mediat në Evropë po balafashon një sfit të rej që është propaganda rusë ndikimi. Oshë një vend, ju e përmendët Ukrajinin, një vëmendje gëgja shtuar në Ukrajinë, dhe bethon politika evropiane dhe vetë liderët evropian gjithë një më tjepër, po e përmendit që ekonomit dhe shumë shka prej shteteve evropiane po përgaditën për një loj lufte, është një luft gjithë një vajgër e hibride, sepse nuk ka shenja që lufta agresioni rusë në Ukrajinë të përfundojt. Të fëtë në fitore në Trump në shtetë bashkuara, i cili potencion që... Ajo është një element tjetër, një frik tjetër vendeve evropiane, nësë si do tjetë epoka e Trump, nëse aji do të fitoj. Nuk ka shumë entuziasm në Evropë, dhjetë kjo nuk është kërgjë e rej, rrethasoj. Nëse këthejemi në Balkan, nuk ka shumë vëmendje, si që ne mendojmë këtu në Kosovë shpëshare. Që jemi qendra e botës, ose që është një vëmendje shtuar se përket Ukrajinës, zgjedhjeve për Parlamentin Evropian, dhe ajo që thash një loj mobilizimi ekonomive për luft. Dhe po, ka një loj pak nësijës saj përket Kosovës, saj përket politikës në Kosovë. Ju e dini edhe në tishka vendet që jënë më dopta, ka presion gjithmonë një tendencë për të vu presion ma ti për të shtetet që jënë më dopta ose të këto dhe kjo u pa dhe saj përket Kosovës, dhe me thënë kritikat, kështë një zhvillim interesant i gazetari që ishte prej Serbisë. Cili ishte këndë vështrimi dhe vështrimi? Gazetarët në Serbisë shumë të
një farë mënyrë të habitur me ato që pavarësisht një niveli goxha abuziv të zgjedhjeve të fundit serbi nuk ishte shumë masa ndëshkuese dhe publiku, opinionin serbi ishte i hutuar me mesazhet që mori nga Bashkimi Evropian dhe Franca me vizitën e presidentit Vučić dhe pavarësisht që në pallatin prezidencial ministrinë e jashtme u përpashën për shpjeguar që politika në Serbi ka marrë do mesazha, ata thanë që publiku në Serbi nuk i ka marrë këto mesazhe. Dhe nuk i ka marrë këto mesazhe drejt, ishte një zhvillim interesant për të dëgjuar. Gazetari që më ndihmoi ishte? Ishte i Fonetit, ishte një gazetar veteran, i nderuar me disa çmime ndërkombëtare dhe ishte shumë i hapur në raport me politikat agresive të Serbisë, me mediat, të makinerinë që në një farë mënyrë po ndikojnë. Prej kujt përbëhej komplet grupi serbeze? Ishin po se shumë me vendeve që kanë. Po, dakord, por ishin ata gazetarë të cilët po kanë tashmë një përvojë pune, e din mirë se çfarë është lajmi, e din çfarë është lajmi rreth dezinformata, apo gazetarë të rinj kryesisht janë gazetarë të cilët bëjnë gazetarinë online. Ishin gazetarë më të vjetër që kanë punuar me ndryshit. Unë merë si kompliment. Më pëlqen më shumë të dëgjoj se sa të flas, sepse sepse ishim aty për të përthith gjithçka që ofron ai program. Ishte diçka serbeze, për shkak se i përmendet disa shtete pjesëmarrës të cilëve kanë qenë aty, për shkak si përfaqësues të gazetarëve. Po çfarë ishte diçka si më përbashkues edhe ndarëse në raport me këto tema që janë aty? Është diçka interesante që kisha dashur të mendoj me ju. Për shembull, ju e dini vitin e kaluar pat një eksod masiv prej Nagorno-Karabah. Dhe me thonë ajo enklava që nërkomtarisht një si teritori Azerbajxanit dhe që kontrolloj nga Armenet. Por nëse merim në raport në krasim me Kosovën edhe kjo ishte një prej elementeve të rëndësishme ta dëgjojmë pares. Gazetari që ishte prej Nagorno-Karabah dhe që tash ishte i zhvendosur në Jerevan në Armeni, po pyste pse ka shumë vëmendje tek asociacioni komunave me shumicë serbe tek komuniteti serb në Kosovë dhe nuk është e njëjta vëmendje për shembull për komunitetin armen në Kosovë. Po thuajse e njëjta. U ekspozua ose u spastru po thuajse për mbrana shumë pak muajve dhe është ka njëherë interesant të gjoj perspektiven e medjave, gazetarëve e tjerë për situatat në gjashme saj për këtë elementeve ndërretnike e që ndikojnë që të ashtu që lidhen me medje. Ju e dini për shamull gazetarja jo në Radio Televizionit Kosovës u shpërbluj me qmimin për kurajo nga ambasada amerikane për shkak të raportimit saj në veri, dhe me të njështë kishim një situatë shumë të vështirë për raportimin vitin e kaluar në veri dhe ne po bënin gjithashtu krahasime me përvoja tona dhe sidomos me politikat evropiane në raport me... Dhe cila ishte përgjigje, ku ishte fokusin? Në fakt, Alketa pyetje mirë, nuk ishte shumë përgjigje. Ishte ma tepër një loj tendensë për të shmangë përgjigjen e drejt për drejt në raport me të, sepse ajo si që thash ma herët vëmendja evropiane është dhe gjithë kapaciteti evropian është fokusu në Ukrajinë dhe një përgatitje të mund shumë të zgjerimit të sulmeve ruse. Sigurisht në këtë ambient, në këtë ekosistem fragil të kontinentit evropian, Ballkoni është ende një pikë e nxehtë. Pak kështë të diçka i pasim edhe një minutë e pak sekunda, moni shumë përshtypje që thë një për tema, shumë shpejt se tema shumë interesant dhe shumë të mira, se cila për tyri javljen edhe me u thëllu shumë atë e për, po diçka që përmende shkare, si pak më erët, dhe një shqecim është për oligarka që u dheqin medjat, edhe që këta i kemi gjithandeja, po jo, si më thoni. Jo vesh në vendet që janë në zhvillim, ose të pa zhvilluar, apo i kemi edhe në vendet super të zhvillume. A jam... A jam problematik ta... Për shumëllë nëse merët pejzajji medjave, ose matës i të liris medjave në Kosovë, nuk është kërë gjëre, nëse themi si transmituesit publik në Balkan, kuda janë një ndikim politik, në presion bëgjetit, në presion të ndryshëm prej politikës që nuk është shumë interesume për të pas... Rëtë kujo një edhe përfshirë dhe rëtë kënë, për pas një mediat pavarur dhe një mediat fëshishme, na të pak të nuk i kemi pa këtë storje, asë në Kosovë dhe asë vëllën tjera, por në anën tjetër, një kërstim poaq real dhe poaq që i fëshishëm është qështja e kontrolimit medjave prej oligarkëve. Dhe me të një pjesë e madhe që dominojnë pozeshë, definitivisht, dhe është poaq e zërshme për të për të trajtu këtë qështim, nëse Radio Televizioni Kosovës e transmituesit publik ku do, përboj një problematik në veçon, kontrolimi i media për oligarkëve, shqisi një shqetsim gjithë një më i madhë në rritje, sepse përfaqëson një grup
gjithnjë më të madh të kontrollit të media. Ndoshta më rrezikshme se kjo e para. Definitivisht. Fatkeqësia është që sa më shumë oligark po vinë bëhen pronar medias, edhe me orientime të ndryshme. Me orientime dhe me agjenda të caktuar, po kjo është shumë më vështirë të kontrollosh. Sërbëzë, sa mirë të terminin e lajmeve që jemi fiks në termin tash edhe me shumë keqardhje duhet të ndajmë. Faleminderit shumë. Po turim shumë suksese edhe në profesion apo jo patjetër. Faleminderit. Suksese. I shohim lajmet orës 8, pastaj kthehemi në pjesën e dytë të tjera zhvillime. Mos u largoni.